Përshëndetje gjithëve. Fillimisht, dua të bëj një parantez për detyrën si koordinator kombëtar antikorrupsion apo dhe drejtuese e task force-s antikorrupsion të ngritur për të luftuar korrupsionin e trashëguar në administratën publike. Fakti që në raportet javore denoncojmë publikisht raste ku punonjës të administratës publike abuzon me detyrën dhe shkelin ligjin, dhe çka është më e rëndë, trastojnë besimin e qytetarëve, nuk do thotë që e gjithë administrata publike është e korruptuar. Përkundrazi, administrata publike ka bërë hapa përpara drejt forcimit të kapaciteteve dhe përmirësimit të cilësisë së shërbimeve që i ofrohen qytetarëve. Dua të sjell në vëmendje të qytetarëve se çdo punonjës i larguar për pa aftësi apo për afera korruptive, jemi kujdesur që të zëvendësohen me profesionistë të rinj dhe të mirë shkolluar. Por, pavarësisht kësaj, rastet e izoluara do t'i evidentojmë dhe do t'i denoncojmë në mënyrë sistematike. Do të vazhdojmë të vendosur në këtë rrugë, pasi e kemi qartë që kemi mbështetjen në mënyrë të vazhdueshme të gjithë qytetarëve shqiptarë. Task Force Antikorrupsion këtë javë ushtroi kontroll në degën doganore Durrës, ku verifikoi respektimin e kërkesave ligjore në sektorin e operacioneve doganore në portin e Durrësit, monitorimin e procedurave të magazinimit të përkohshëm të terminalit tragjeteve dhe të anijeve. Bazuar kjo legjislacionin doganor në fuqi dhe kontratat e lidhura në përfundim të procedurave të prokurimit. Në përfundim të kontrollit, task force-a evidentoi këto shkelje. Praktika zhdoganimi që nuk administrojnë procedurën e kontrollit fizik të formularit të rivlerësimit doganor në mos respektim të parashikimeve ligjore si dhe të manualit mbi procedurat standarde të punës për kontrollin fizik bazuar në risk të ngarkesave dhe mjeteve të transportit. Gjithashtu u evidentua se në disa praktika mungojnë të dhënat mbi numrin e imazhit të skaninit dhe rezultatet e skaninit, si dhe mos respektim të procedurave dhe kërkesave të parashikuar në legjislacionin në fuqi në fushën e vjeljes së detyrimeve doganore dhe taksizës, si dhe rikuperimin me forcë të borxhit doganor. Në përfundim të kontrollit, janë rekomanduar nga Task Force Antikorrupsion 28 masa disiplinore. Për kryetarin e degës doganore Durrës, masën disiplinore pezullim nga e drejta e ngritjes në detyrë përfshirë rritjen në shkallën e pagës për një periudhë deri në 2 vjet. Mas disiplinore për 18 doganier për mbajtjen deri në 1/3 e pagës së plot për një periudhë deri në 6 muaj. Për 5 specialistë të zyrës së rikuperimit me forcë të borxhit doganor, mas disiplinore për mbajtjen deri në 1/3 e pagës së plot për një periudhë deri në 6 muaj, si dhe vërejtje për 4 përgjegjës sektori pranë sektorit të operacioneve doganore pranë zyrave të terminaleve si dhe të përpunimit të tregeteve. Gjithashtu, në kuadrë të inspektimeve të dërmara nga Ministria Drejtësisë mbi veprimtarinë e profesioneve të lira si dhe garantimin e cilësisë të shërbimit që i ofrohet qytetarëve, është referuar kallëzim penal pranë prokurorisë së rrethit gjyqësor Tiranë për ushtrimin e ndjekjes penale për veprën penale për vetësimi i titullimit apo i detyrës së shtetërore kryer nga personi juridik zyra avokatie ADCA SHPG. Task Force Antikorrupsion konstaton se përfaqësuesit dhe punonjësit e kësaj zyre avokatie në veprime konkrete kanë tejkaluar dhe shpërdoruar kompetencat në fushën e përfaqësimit ligjor dhe në veprime konkrete kanë përvetësuar atribute që nuk i kanë duke kryer funksione si zyrë përmbarimi apo përmbarues gjyqësor. Dhe me këtë rast, njëkohësisht, ju bëj thirrje edhe dhomave kombëtare të kryejnë me përgjegjshmëri funksionin e mbarvajtjes së ofrimit të shërbimit të qytetarëve nga profesionet e lira. Ndërkohë, nga strukturat që luftojnë korrupsionin në policinë e shtetit, gjatë javës që lan pas, janë evidentuar 17 vepra penale në fushën e korrupsionit dhe shpërdorimit të detyrës, ku 29 persona janë proceduar penalisht. Për gjitha rastet evidentuara, nga strukturat për hetimin e korrupsionit dhe drejtorinë qendrore të hetimit, janë kryer veprime hetimore për rastet dhe njëkohësisht janë referuar në prokurori për vepra penale të korrupsionit pasiv të personave që ushtrojnë funksione publike
dhe shpërdorimin e detyrës. E përsëris, vizioni im është zero tolerancë ndaj paaftësisë dhe korrupsionit në administratën publike. Vëmendje dhe përkushtim maksimal për të forcuar administratën shtetërore, si dhe për të rritur cilësinë e shërbimeve që ofrohen ndaj qytetarëve në një aleancë të fortë me qytetarët. Puna e task force-s do të vijojë gjithnjë e më intensive, duke i shkuar deri në fund çdo denoncimi apo çdo indicie që do të kemi për aktet korruptive apo shpërdorim detyrës që kryhet në zyrat e shtetit. Faleminderit.